Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka dërguar për gjykim deputetin e Partisë Socialiste Plaren Dreca dhe 15 ish zyrtar të Ministrisë së Brendshme dhe institucioneve të tjera të akuzuar për shkelje në tendera në vitin 2019. Deputeti Plaren Dreca akuzohet për abuzime me tenderat publik në kohën kur ishte sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme. Sipas njoftimit zyrtar të SPAK, hetimet zbuluan se është favorizuar biznesmeni John Radovani nga grup zyrtarësh të udhëhequr nga Plaren Dreca, ish sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme, pavarësisht se nuk përmbushte kriteret ligjore për të fituar tenderat publik. Sipas SPAK, antar të prokurimit, së bashku me antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave dhe zyrtarë të tjerë, kanë kontribuar në devijimin e procedurave ligjore. Sipas SPAK, nga veprimet e paligjshme të kryera, shteti i është shkaktuar një dëm financiar prej 34 milion lekë të rinj.